Elis Guri, kampion i botës, i vetmi për Shkodrën, ki marrë titullin mirënjohës e qytetit Shkodrës. Një vit i mbyllur në mënyrë më të mirë mundshme për ju. Normalisht ky vit ka qenë një ndër vitet më të suksesshme të jetës time. Dhe për këtë mënyrë që qyteti i Shkodrës, normalisht bashkia e Shkodrës më ka dhënë, unë për mua është një ndër shumë i madh. Dhe duhet të falenderoj bashkinë e Shkodrës që më nderuan dhe i falenderoj në mënyrë të veçantë, jo vetëm bashkinë, por gjithë qytetin e Shkodrës për çdo gjë që më ka dhënë. Baba juaj Elias Guri në mbrëmjen e marrjes së çmimit me një qytetit ka premtuar që nëse Elias Guri do të marrë medalje në Olimpiadën Londra 2012, ajo do t'i dedikohet Shkodrës. Në qovë se këtë gjë ka thënë baba im, atër, edhe në qovë se unë do marrë medalje në lojtë olimpike, sepse sporti është sport dhe asnjëherë nuk e dihet, normalisht që premtimi do marrët, ajo do jetë vetëm për qytetin e Shkodrës. Nërkohë kemi marrë vesh Armando Vajushi, vjen tek klubi juaj, klubi Iltexi dhe ju keni qenë ndoshta shkuesi i kësaj lëvizje. Shkusi. Unë thjesht përcola ca fjalë cilët Armando i meritote të klubi jem dhe të presidenti i Gishë Ganqev, klubi tem, klubi Litex, dhe më bo shumë qefi që edhe ato të rgu një interes shumë mal kunder një sportisi që është edhe Shkodran. Normalisht unë nuk dukërsej asë një loj fjalet mirë për jo vetëm që e Shkodran, po është edhe sportisti mirë. Dhe shqyrë që ata rritë një marveshje dhe shpresoj që tani me do të në 4 të përmjë dhe gjë dhe sportisti Vajushi të konkuroj për Litexi. Në sfundi, Elis, urime mirë për televizionin Rezafa për gjithë sportistët Shkodran, cili është nga ana Elis Gurit. Unë nuk do bëjë urim vetëm për gjithë sportistët Shkodran, do bëjë urim për qyetarët Shkodran. Do bëjë një urim që do e them që viti i ri, viti i 2012, tjetë një vit shumë i marë dhe të kenë shnetë, se normalisht shneti është kërësore, dhe të jenë shumë tolerant, të kenë me tolerancë me disë njëzë edhe me disë dëshamisë në Shkodranë. Nërko, unë imë për sportistat, kolegët tuaj të sportit, sepse jeni thash i vetëmi kampion botë që ka dalë nga Shkodranë. Normalisht duhet shumë durim dhe vullnet. Asi gjonë nuk arrijet pa punë. Shpresoj që 2012 të jeshtë përblejë atyre sportisteve që kanë pas vullnetin e duhun dhe të arrinë ato rezultate që ata kanë dëshirë dhe dëshirën të marrin. Përndej.